Përshëndetje, sot do prezentojmë lëndën 3.13, për para se të njësim prezentimin, unë po bëj një, një prezentim të shkurte të gjithë procesit të digitalizimit, të artimit dhe të digitalizimit të, të materialeve. Uh, procesi ka qënë goxha intensiv dhe i gjatë, ka njësur vitin e kaluar uh, me identifikimin e disa nga lëndëve uh, dhe moduleve që kishin nevojë për hartim dhe në të njëjtën kohë dhe identifikimi i mësuesve uh, të cilët kishin um, dëshirën dhe interesin për të për të hartuar materiale. Kemë nisur me hartimin e materialeve në një draft të zero, uh, le të themi, dhe pastaj kemi vazhduar me um, reflektimin e sugjerimeve të cilat vinin nga ekspertët pedagogjik, por edhe nga mësues të tjerë të cilët ishin uh, pjesë e grupit të punës Shqipërisë, por jo vetëm. Uh, pasi janë bërë këto sugjerime dhe reflektime um, për materialin që uh, që hartoi, patjetër është bërë dhe validimi final uh, i materialit dhe më pas ka nisur procesi digitalizimit um, të materialeve mësimore. Edhe procesi i digitalizimit patjetër që ka qenë uh, um, uh, um, ka shkuar nëpërmjet disa filtrave për të arritur një produkt sa cilësor. Uh, kemi bërë shikimin e materialeve mësimore nga nga një ekspert uh, i digitalizimit, reflektimin e këtyre uh, sugjerimeve dhe, dhe në fund kemi arritur në një version final të validuar dhe të siguruar që ka qenë uh, siç e përmendam dhe cilësor. Ëm um, ne kemi nisur këtë, këtë javë dhe prezantimin e të gjithë këtij procesi, po dhe të materialeve në vetvete, për të informuar mësuesit për disponueshmërinë e këtyre materialeve uh, në platformën Msovet dhe ti ndërgjjejsojme ato a për avantazhave dhe lehtësisë që kjo kjo platformë hem dhe këto materiale japim për përdorim sidomos në kuadër të aplikimit të të mësimit të kombinuar. Ka pasur disa mënyra se si janë përdorur, se si janë hartuar, por më e sugjeruara ka qenë struktura maipa, e cila ka disa um, disa faza në të cilat mësimdhënia apo apo hartimi materialeve kalon ku uh, është mirëse ardhja, ku nëzërnës i si prezentohet me materialin, me një hyrje shumë të mbut në procesin e të nëzërnit, mund të jetë një motivimi, nga të smimë, diçka që nëzitë mendimin, një thënje që nëzitë mendimin, më pas është aktivizimi i uh, njohurive eksistuese, ku nëzërnës si i bëhet një pyetje, i bëhet një loj, i një video dhe pyet e diçka retësaj në mënyrë që të kuptojmë, se sa uh, ai mban mend nga një mësim apo një lëndë uh, e caktuar. Dhe, dhe më pas kemi informimin dhe përpunimin dhe transferimin që uh, konsistojnë në trupin e materialit mësimor, është gjithë informacioni i ri që mësuesi dëshirojnë të ndaje me menzonsi. Në fund pa tjetër që është analiza, ku pasi ka dhenë gjithë këtë informacion, mësuesi do të testoj në një farë mënyre nëse objektivat mësimor janë përmbushur dhe nëse qasja që a i ka përdoru për mësim dëmje ka qënë e sukses apo jo. Pa këmë përkohën ku japë fjallën Rafaelë se na bëjnë një kalim shumë të shpejt në, në lëmë. Falem uh, po ekranin me ju për të uh, treguar dhe demonstruar se si është organizuar materiali, pra si është digitalizuar lënda tregti për klasën 13 në platformë. Uh, lënda tregti 13 uh, sigurisht që është zhvilluar duke zbatuar skele kurrikulën dhe ka 12 tema, secila temë është e ndarë në çështje të, të, caktuara dhe ne jemi përpjekur që të mbajmë një linjë në digitalizimin e saj për të qenë të njëtrajtshëm gjatë kursit modaliteti i përdorur në digitalizim ka qen ai i interactive book, i cili është një libër interaktiv, një libër digital, i cili përmban të gjitha hapat sipas skemës Maypa që edhe Irena prezantoi. Në fillim do ta nisim për çdo çështje dhe me objektivat përkatse, të cilat kryesisht shënohen në në uh, faqen kryesore të librit. Nëse shkojmë më të tej tek libri, do të kuptojmë është hapur me një fazë emisardhi, se cila uh, kuptojmë që skema Maipa është zbatuar me përpikmëri, ku në këtë rast është një citat për të tërhequr dhe vëmendjen në e nxënësit, më pas kalohet tek aktivizimi i njohurive ekzistuese, ku kemi një një pyetje, një pyetje ngacmuese për nxënësin e cila mund të realizohet edhe si një formë diskutimi në rastet kur mësuesi uh, e përdor në klas platformën dhe ka të lidhur me monitorin ku të gjithë mund të diskutojnë ose secili uh, mund të japë një mendim uh, apo të, të shpjegojë konceptin nëse ka të disponushëm një kompjuter apo një aparat celular. Ëm uh, përdorimi i platformës edhe nga telefoni është shumë i thjeshtë dhe duke qenë user friendly ë uh, faqjet po një lloj si edhe në sikur të ishte në kompjuter. Më pas kalojmë te faza e tretë ose shtylla e tretë, e cila është informimi i përpunimit dhe transferimit që përmban edhe trupin e materialet mësimor në skemën Mappa, dhe mënyra se si, si ne e kemi organizuar është përpjekur të jetë sa më interaktive. Në këtë rast shohim që kemi përdorur një opsion të quajtur akordion, i cili Konceptet të thjeshta uh, i shpjegon duke klikuar mbi uh, mbi mbi konceptin, pra uh, kemi uh, konceptin dhe shpjegimin më më poshtë dhe uh, një tjetër funksion interaktiv është edhe ajo që ne e quajmë gjënë e platformës uh, image hotspots. Uh, hotspotet janë disa pika të vogla që nënse si i duhet të klikojë uh, për të ngjallur interesin dhe kuriozitetin e tij se çfarë kshihet pas tyre për të shpjeguar koncepte ose Uh, ose një material i cili uh, ka disa karakteristika të, të caktuara. Në këtë rast karakteristikat e tregut janë përdorur me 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 këtë lloj funksionaliteti. Më pas do të kalojmë në pjesën e dytë të trupit të informacionit, ku edhe këtu jemi përpjekur të ilustrojmë me imazhe, po ashtu edhe duke përdorur akordion. Të gjitha këto janë funksionalitetet e platformës të cilat ndihmojnë që digitalizimi të vi sa më interesant dhe më interaktiv për për nxënësit. ë uh, tek analiza, mësuesi ka gjykuar të arsyeshme ë uh, disa pyetjeve, të cilat nxënësi mund të japi përgjigje dhe mësuesi sigurisht që mund të vlerësoj ato uh, ndërsa te detyra ose disa ushtrime mësuesi, pra kjo është pjesë e analizës, pra pyetje, detyrat, ushtrimet janë pjesë e analizës dhe mësuesi ka gjykuar të arsyeshme për të vendosur një ushtrim ku nëse ti duhet të plotësoj vetë fjalët bosh dhe në këtë mënyrë ai i duhet që, të kuptoj se sa ka marrë deri më tani, pra sa ka kuptuar deri më tani nga gjithë çështja apo tema e shpjeguar. Për të kaluar në çështjen parsarse, kemi gjithmonë brenda temës 1, ë do të përdorim shigjeta të cilat ndodhen në fund të faqes. Uh, si që dhe e përmenda më parë, digitalizimi i materialit është përpjekur të mbahet në mënyrë të një trajtshme gjithmonë me interactive book në mënyrë që skema MAIPA, ashtu siç është e zbatuar në zhvillimin e materialit, të jetë edhe në digitalizimin e tij. Nëse si njihet me objektivat dhe më pas, siç e thash, me uh, hapat e skemës, e cila fillon me një citat dhe më pas me aktivizimin e një dhe ekzistuese me anë të një pyetje dhe sigurisht informimi për punimi i cila është uh, edhe trupi materialit ku ku është gjithë informacioni. E kalojmë shkurtimisht për të kuptuar edhe pak nga informacioni i vendosën nga mësuesi. Si që mund të shihni, akordion është njëndër nga funksionalitetet më të preferuara, pas i përmbanë shumë informacion të cilën ti mund të organizosh në një mënyrë shumë të thjeshtë. tek analiza sigurisht përsëri kemi pyetje dhe më pas detyrat ose ushtrime, nëse mund të quajmë janë detyra në të cilat mund të realizohen në klasë ose edhe në shtëpi uh, për të matur uh, një urin e nxënësve. Menuja në të majt është shumë shpjeguese si për nxënësit edhe për mësuesit. Nëse dëshirojmë të kalojmë nga një temë në një, një temë tjetër, mjafton të klikojmë dhe shkojmë për të parë përmbajtjen e saj. Um, gjithashtu nxënësi mund të plotësojë edhe detyrat të cilat janë të vlerësueshme si në rastin e detyrës uh, që po paraqesim, ku ai mund ta plotësoj atë në një format që mund të jetë Word, Excel ose edhe drejt për drejt në platformë dhe mësuesi e vlerëson me notë dhe të gjitha vlerësimet e tij do të shfaqen te fleta e vlerësimeve individuale. Ndërkohë, të gjitha uh, evidencat që që kanë nxënë si brenda një kursi janë te fleta e vlerësimit të dukshme për mësuesin dhe gjithashtu të shkarkueshme. Ëm uh, për të kaluar në një tjetër në një tjetër pikë janë tek pjesëmarrësi ku ne kemi regjistruar nxënësit dhe përpiqemi duke qenë se kursi përdoret nga disa mësues të shkollave të ndryshme njëkohësisht jemi përpjekur që t'i grupojmë ata në mënyrë që të kenë më të lehtë mësuesit menaxhimin në në e klasës së tyre. Ë kjo sepse nëse mësuesi dëshiron të ketë evidencë për ose të monitorojnë gjënë si të ti dhe etiket këto në format evidence, atër ka më të si nëse grupi klasë e ti është e grupuar. Po ashtu nëse detyrat të caktuar amësue që dëshiron që ti ketë u kufizuar afur klasën e ti, po ashtu edhe këtu është shumë e rëndësishme që në nëzën si ti keni të grupuara. Tashmë shumë janë të njohur shumë mirë me përdorimin e platformës më sovec dhe uh, janë ta janë elaboruar të gjitha uh, këto informacione me ta, po për mësue të rinë të cilët ose mësues të shkollave, jo partnerë të cilët janë edhe kuriozë të dinë se si funksionon një kurs kur përdoret uh, një kohësisht nga të gjithë mësuesit. Uh, Mënyra është e tillë, kjo nuk përbën asnjë lloj problemi, pasi të gjithë mund ta përdorin kursin dhe uh, për sa kohë ata i kanë të organizuar nxënësit dhe të grupuar uh, brenda tij. Në këtë mënyrë mësuesi mund më të shohë edhe aksesin e nxënësve për herën e fundit në në kurs, është një mënyrë dhe kjo e shpejtë monitorimi, por platforma mundëson uh, funksionalitetet të ndryshme që japin informacione edhe më të detajuara për këtë aspekt. Tek fleta e vlerësime dhe mësue si sigurisht mund të shikoj vlerësimet për nëzënësit e ti që fara ta kanë arritur dhe tani duke përcuar ushtrimet dhe dëtyra, uh, po ashtu mund të japi vlerësime për punë në grupë dhe këto të gjitha shfaqe në fletën e e vlerësimit mësuesi ka mundësi që ti ketë vlerësimet si pas grupeve që i ka në ose klasës së ti, duke mos parë të gjithë uh, në rezultatet për gjithë në zënësit, por për vetëm për klasën, uh, klasën që, që a i ka. Për të kaluar shkurtimisht njështë dhe në një temë tjetër, në sigurisht të jemi përmbajtur, uh, si që thash, formatit Interactive Book, uh, i cili është zbatues shumë mirë dhe i skemës Majpa. Uh, për të ilustruar dhe pak nga informacioni. Sigurisht që se cilim sues mund të shohi materialet uh, në, në platformë në gjithë doko, po ashtu të ndaj edhe ato mëndësit. bëhet më e thjeshtë edhe për nxënësin që të mos ketë materiale në formatin uh, të marrë shënime, siç ndodh kur materialet mungojnë në një lëndë të caktuar apo ti marrë ato të, të printuara nga mësuesi, që është një lodhje e dyfish, duhet të thonë, edhe për mësuesin që duhet i duhet të përgatisë ato, por edhe për nxënësin. Dhe në platformë të gjitha janë të organizuara, janë sipas një rendi të caktuar, për le të themi është një libër elektronik, të cilin ti jep mundsinë jo vetëm që ta lexosh, por edhe të shkruash në të, të japësh mendime, të plotësosh ushtrime dhe tyra, pra të kryesh të gjitha këto aktivitete që ti mund të kryesh edhe në klasë. Kjo ishte a shumë ajo që dëshiroja të prezentoja sot me ju, për gjdo loj pytje që ju mund të keni lidhë me përdorimin e platformës, apo edhe me digitalizimin e materialeve, nëse dëshironi të ndryshoni të shtoni materialet të tjera, pa tjetër që shdo mësues brenda kursit mund të bëjnë një gjithë të tjilë. Pra, ju, mund të, ju keni mundësin uh, që të redaktoni kursin dhe të, të, të shtoni materialet për nëzën tuaj si pas uh, si tashimi ju të, të arsueshme. Ne pa tjetër që jemi këtu për t'ju ndimuar edhe për t'ju asistuar për gjatë gjithë uh, këti uh, procesi uh, dhe uh, ajo që është shumë e rëndësishme është që materialet mësimore gjithmonë ju vinë në ndimë, ju ndimon dhe ju letësojnë, uh, mendoj punën, uh, edhe ju vetëm për, për vitin që jemi, por edhe për vitet që do të vinë në, në vazhdim. Irena të falenderoj shumë dhe për prezentimin e të tajuar të skemës Majpa, uh, ne du të rishihemi për sërin në sesionet të radhës. Falem